Përshëndetje, jam Përparim Duraj nga fshati Romaj. Kom pas problem me unazë, me shpinë, me gojë, me krejt. Jam ardhë te Elez Braha. Sot jam mirë, dje jam konë shumë keq, më kanë pru me kerr, sot jam ardhë vetë. Kom pasën me unazë, me qafë, gojë, domethanë krejt i ka hi dhimta, kuka, sot jam mirë, dje jam ngjesh, sot jam shumë perfekt, s'kam nevojë me bo mo terapi, domethanë me terapi më ka met, jam në rregull, jam kon në Gjakovë te mjeku, më ka thonë ki problem me unazë, me kryqe, sot jam shumë mirë, punoj ndërtimtari, ka punë t'rana, mirë, jam i fort jam. Mjekën thonën, domethanë ki problem me unazë, do të me përdor terapi, me bo ushtrime, si si sende, kom përdor ilaçe, s'më kanë bo kurgja fajde, Kom e ndëgjue para 2-3 dite, që e bën mirë, edhe më herët, po s'mu ka dhënë mundësia me ardhën, tash mu ka dhënë mundësia me ardhë, edhe që jam ardhë dje, me terapi. Dje, kur jam ardhë, as 2 kg, 3 kg, s'kom mujtë me çu peshë rëndë, s'kam nevojë me, manipulu, me bo rrena, se është e vërtet, kush don, mundi me ardhë me këqyr, me provu, me testu. Seanca, kur e marrë të une, e unë shtrenjë, domethanë i marrë në shpinë, kështu, përmes, më ka ngjesh, më ka bo lyrje, më ka ngre, për unazë, për këto sende, më kanë kërsit krejt, domethanë, krejt, komplet trupi ka kërsit, sot jam mirë shumë, diçka ma tepër nuk kam, mundi me provu edhe vetë. Jam i knaqën për stepi se më ka ndihmu shumë, më ka bo mirë, kush o nevojë, lazëm, mundën marrë me provue. Se i bën mirë, është një send që bën mirë, nuk o rrena kërgja. As o një më pare që ma shtën kënd, as nuk o diçka që ta bën pa të konë, ose nuk të smun, ose nuk të then diçka, shumë të bën mirë. Unë s'kom pagu kërgja, kjo pa pagesë të une, kjo bamirës. Nuk o më pagesë kjo. A, mundesh me lënë bakshish, sa të dënë vetë, sa të kushton zemra, diçka ma tepër, nuk o, ky nuk të ta me as 10 euro, as me 5 euro, si 100 euro, as kërgja. S'kë nuk o një që mashtrohet më por as kërgja. Vetë sa të kushton zemra, mundesh me lanën. Ata që nuk besojnë, atë mas pari nuk besojnë vetë vetës ata, edhe provokanta s'ba më konë, ai që nevojshëm, ai që lazëm, për me shnosh trupin e vet, mundet me ardhë, me provu, shka do të thotë me nejt gati terapisë ti, që jo sot punova, sot u shlirova, nesër po kapi, po dal, po kapi rëndë ose po bëj diçka. Kjo do të më dhon pak vetit luft, mu pushu, një javë ditë, një muaj, derisa ta merr veten trupit, binu nas, kyçet në vend. Edhe që kjo është shërimi, ty për një ditë nuk shërohet kërgja. As për 24 orë nuk shërohet kërgja. Shkurt, do të më bo pak terapinë, ma gatë qysh thot, me nejt fjelve, karshi, edhe më dali i suksesshëm. Faleminderit shumë. Allah zoti, inshallah shem sa më shpejt e nuk ki nevojë kur më ardh Inshallah. për shem në shtëpinë time. Faleminderit. Zoti shëndet e jetë gjatë të mira. Ditën e mirë, kalofshit mirë. Faleminderit. A, pi më kutet male. Po, po, shumë në rregull jam. I fort. Inshallah. Përshëndet. Allah zoti kalofshit mirë, shem sa më shpejt. Hajde, ciao. Kjo jam i fort super. Si shumë i dhanë të dësan. Unë i knaqën jam, zoti i rujt tonëve.